As në një orë takim me gratë dhe vajzat e Lushnjës dhe as më vonë pranë darësimet e reja, kreu i qeverisë nuk ka preferuar të flasë për dorëheqjen e ministrit më të rëndësishëm të kabinetit të tij, atij të brendshëm Fatmir Xhafaj. Duke zgjedhur heshtjen për arsyet e këtij largimi, Rama ju kthye edhe një herë votimin të kësaj denteje për lorat e Fatit për të thënë që familjes shqiptare i kthehen 700 milion dollar. Keni parasysh që janë afro 700 milion dollar që qarkullojnë në këtë ekonomi. Dhe që nuk do shkojnë më për lum apo për lum, po do mbeten në arkën e familjeve. Dhe do t'jenë pjesë e konsumit familjar, e konsumit shëndetshëm familjar. Por ndërkohë, për herë të parë që pas artikulimit të Thatchit për korrigjimin e kufive, Rama dha mendimin e tij për këtë çështje. Për sa i përket asaj që ju that, mos e ndani, un personalisht them që ne duhet të mendojmë si të bashkohemi, jo si të ndajmë këtë apo atë, po si të bashkohemi me njëri tjetrin. Këto dyja janë të lidhura me njëra tjetrin. Nëse i shohim të ndara, atëherë ngatrohemi. Nëse i shohim të lidhura, kuptojmë se ç'a rrugë kemi. Po në fund të ditës, kjo i takon radhëpar atyre që janë në Kosovë, sepse ju thatë që se ka bërë asnjë atë që bëra unë. Edhe gjatë këtij bashkëbisedimi ka pasur qytetarë që ka shprehur hallet e tyre për të cilat kreu i qeverisë tha se duhet të drejtohen në portalin Shqipëria që duam.